Aksi rrugor mes Myselim Bardhaj në njësinë administrative Postrib në Bashkinë e Shkodrës vijon të jetë në gjendje të rëndë amortizimi, duke vështirësuar kalimin e banorëve të zonës dhe degradimin e automjeteve. Situata bëhet më e vështirë gjatë rreshjeve të shiut në dimër. Banorët thonë se janë ankuar disa herë në bashki për rehabilitimin e rrugës, por nuk është marrë asnjë mas. Ata thonë se janë taksa pagues të rregullt, ndërsa mungesa e investimit në këtë zonë ka sjellë edhe zhgënjimin e socialistëve, duke thënë se nuk do të votojnë më Partinë Socialiste. Rrugë keqe, me gropa, me shumë keqe. A problem për ju që lëvizin makina? Po. Mëzatimi është për tokë, është për tokë. Këta gropa ka 20 vjetë barabar, që s'ka labo kërkes për këta barabar, si më thonë që mësë më thonë, është taksat i paguim, çdo gjë i paguim rregull si punës, është katastrofë. Këtu nuk vjen dorë, jam interesu 2-3 herë, edhe ura meset edhe dje, nuk vjen dorë, në minësyti tonë, si rrimset, nuk eset mataras makinë, kja katastrofë. Kja rrugë, a katastrofë, tonë gropa në 2026, atër pa krim, nuk bëhet kështu. Kjo zonë ka një potencial të lartë turistik, pasi lidhet edhe me rezervuarin e Shtodrit, por infrastruktura po bllokon zhvillimin e saj.